Ave, si mi komentoni të? Ah, ça të themi më në ti? Jemi mësuar në tani me njerëzit. Vri, pri, Si pas Pse- Pse janë bërë kaq gjaknxehtë shqiptarët? A na karakterizon neve kjo gjaknxehtësia? Me ç'po dëgjojmë, me ç'po bëjmë gjynah kush e pëson e kush i heq këto gjëra. Është edukatë e familjes mbi të gjitha. Edukatë e familjes apo sistemi? Ça sistemi? Shkolla. Se familja, shoqëria, të gjitha janë. Familja, kryesorja, shoqëria. Gjitha të bashkë? Gjitha Nxjerrin një bashkë produkt? Dhe arrim këtu, ku arrim. E. Edhe ça të them? A ja vlen që të vritet një njeri për një kafe? Po ç'është kjo, është turp, turp kush e dëgjon aty për një kafe. E dua unë kafen tani në 12 natës dhe nxjerr koburen të vras. A do ta varësh? Ça të keqe ka me pi kafe në 12 natës? Për shembull? Po e ka pastruar, ai, e ka mbyllur lokalin. E ka mbyllur lokalin, do të hap apostafat për ty tani? Pse? Pse? Ka një dhe çik logjik. Shkoni në ndonjë lokal tjetër ku ka.